Një herë pas deklaratës së Bidenit apo ato qëndrimet ndryshme që majnë qytetet e Evropës, edhe brenda Evropës ka edhe dalimi për sa i përket këtij qëndrimi, kemi pasur një reagim të Rusisë. Rusisë thanë që apo vendimi që mori Putin për miratu ligjin e ri për sa i përket doktrinës së re të sigurisë që nënkuptonte edhe përdorimin e armëve bërthamore si një skenar i mundshëm, i cili çfarë do ta bënte në dinamikat e luftimit do të ishin tilla sa që është vështirë për të parashikuar. Dhe ky shqetësim erdhi pikë parë edhe nga deklarata që sa po përmend e zotit Borrell, përfaqësuesit lart politikës jashtë të Bashkimit Evropian, ku u qytë si papranueshme, ndërkohë që planet tashmë janë në pritje të asaj se çfarë do të ketë një ndryshim sjelljes për sa i përket dinamikave që ndodhen goditje kundër goditje. Përdorimi i teknologjisë në thelësitë tregtore do të thënë që janë një lësi e përgjithshme që na vijnë nga gjithë konfliktet botërore për hir të vërtetës, po të themi pas në kohë që nga lashësia mes jetë në kohët moderne do nisemi nga luftat e Peloponezit, cugi ditit, Spartës, Peloponezit, në luftën e Napoleonit, po ashtu dhe gjatë luftës Spartës dhe dy botërore, do në skenari Gjerman për të shkuar dhe në Rusi, ku i dha fund këj penetrim atje, sepse ishte kundër goditja ruse, po ashtu dhe Kutuzovi, kur pikrish kumë rriti në Moskë, nëse i thrasim historisë, do në të gjithë festuan, a ishte i dëshpëruar, sepse aty pa fundin e këthimi ti, sepse ishte strategia ruse në tërheqje dhe në tila raste aplikimi teknologjisë për të fituar terren teston një farë mënyre edhe atë, por edhe gjithë ndryshimin e strategjisë dhe doktrinave ushtarake. Dhe këtë mësë mirë edhe Putin në reflektim kësa situatë mori atë vendim, të cilit një farë mënyre e ka bërë që të gjithë të mendohen për sa i përket një mundësie për përshkallëzimin e luftës. Dhe kjo për hir të vërtetës është realitet. Dhe këtu po të shohim në disa këndvështrime, në këndvështrimin e shteteve perëndimore që janë rreshtuar kundër shtetit të Ukrainës, edhe aty ka një fjalë dallime të ndryshme. Gjermania përmes kancelarit i kemi heziton dhe ban bisedime telefonike me Putin, po ashtu dhe shpreh qëndrimin e tij edhe në takimin me G20-ën. Don kemi një ballafaqim deklaratash dhe qëndrimesh, të cilët në një farë mënyrë janë shprehje konkrete e përshkallëzimit të mundshëm të luftës, edhe ku palët të testojnë njëra tjetrën, Po ti doli më njëherë me doktrinën e re, siç u thash. E ndërkohë që kjo nën kupton çfarë? Kjo nën kupton që në rastin do të cënohet, sepse aplikimi i kësaj doktrine lidhet me cenimin e sovranitetit dhe ekzistencës së shtetit rus, bazuar kjo në strategjinë e sigurisë kombëtare të Rusisë. Dhe pikë së pari, nëse do të fillohet skenari për ta marrë, do të goditen edhe kush, do të goditen edhe shtetet anëtare të NATO që janë në kufi dhe rrezik për Rusinë, dhe këtu nën kupton edhe goditja e bazave amerikane në Poloni. Dhe donë çdo gjë mund të ndodhë, bazuar edhe në analizën që bëjnë geostrategjistët e sigurisë si Buzan e tjerë, që parën këtë vështirë në sjellës e aktorëve të përfshirë të konflikt, mund të kemi një përshkallëzim të konfliktit, mund të kemi konflikt përshkallëzim. Dhe kjo shifet e vështimin e bloqeve, Anglia, Franca, M-State, bashkë me Shëbanë, këtë vendimin e marrë të Bidenit për goditjet të raketore, ndërkohë që Kina nga ana tjetër e mbështetë Rusinë me furnizime dhe nuk ka dënuar sulmin rus në Ukrainë, madje por ne kemi edhe në aleancë lindore, ka një dyzim dhe një lojë të ndryshme, të qëndrimeve të ndryshme, një fjalë të shteteve ku nga ana tjetër edhe Amerika e dirigjon situatën për hir vërtetës, se luan edhe lojën diplomatike përmes anëtarëve të caktuar të BE-s, si rasti konkret kancelarin gjerman, sepse çdo gjë është bërë në ujdi dhe marrëveshje me SBA-n, por nga ana tjetër kemi edhe presionin që bën përmes Anglisë, përmes Francës dhe vetë asaj, të cilët e mbështet këto goditje raketore.
çogoditë trashëgore. Çfarë do të rezi ndërkaq në dinamikën e luftës me marrëdhënien ndërkombëtare, si do ndikojë ndërkaq furnizimi i Ukrainës me raketa me rrezë të gjatë nga Shubaja? Si do të ndikojë dinamikën e luftës? Për hir të vërtetës, kjo lufta ka lehtësitë veta, siç e tham, ku këtu po testohet teknologjia, për nga teknologjia ku mi bazën e saj do të tentohet të vendosen fatet e luftës dhe luftime. Kemi parasysh ku parë në këndvështrimin historik aplikimi i goditjes bërthamore është testu nga Shëbaja në dy raste, në bombardimin e Nagasaki dhe Hiroshimës, ku Amerika u godit në Pearl Harbor, ku vranë 2500 ushtarë të saj, ndërkohë që në kundërpërgjigje vrau 250.000, 100 fishin, po themi të saj, për të treguar për alarmin që sjell aplikimi i kësaj arme bërthamore për sa i përket efekteve shkatruese të saj në shumë drejtime, që për sa i përket rrezatimit radioaktiv, penetrimit, përhapjes së kësaj, humbjeve njerëzore, ndonë katastrofës mjedisore e shumë të tjera. Dhe si tillë aplikimi armëve bërthamore i ka përcen kufit dhe nuk ka kufi shtetëror. Kuptimin e asaj që ajo mund të godasë një gjeografi të caktuar dhe si tillë efektet e saj shtrihen përtej saj. Sipas Tom Marshall, gjeografia nuk ka shfat në kuptimin e saj, pa është një fakt ku luftimi ndodhë diku dhe efektet shtrihen përtej saj. Dhe si tillë aplikimi teknologjisë dhe këtyre armëve edhe në rasin e këtij konflikti do të ishte me pasoja shumë të mëdha, dhe si tillë gjithë palët duhet ulin dhe të qetësojnë tonet në mënyrë që mos përshkallëzohet më tej ky konflikt, sepse pasojat janë paparashikueshme, se bazuar në zhvillimet konkrete në teren, askush nuk mund të marrë përsipër veprimin dhe kundërveprimin.